Ky është e punimi që i mundësoj të hyjë në librin e rekordeve Guinness. Kjo arritur e motivoj edhe më tepër Arnora Fejza Idrizin. Ajo tani ka filluar punën për një tjetër projekt, me të cilin pretendon në rekord të ri. Që është një punim i veçantë, i pari në botë që nuk e ka askush, një vazo gjigante me 69.000 copa letër, me 110 lule dhe me flamuj që ka njoftë shtetin e ri të Kosovës. E krejt këtyre letrave e flamujve, Arnora ju ka dhënë një kuptim. Gjithë copat e letrave kam paraqit popullin tonë të përvuajtor, të lidhur të të bashkuar në çdo sfidë, ndërsa lulet e paraqesin dëshmorët, gjithë ata që kanë dhënë jetën për këtë vend. Por puna deri te libri i rekordeve nuk është e lehtë. Gjithë lidhja e punimit të letrave është pangjecë, ndër vështirësitë më të mëdha. Këtë po e thotë edhe profesori Recep Uka, që po e mbikëqyr punën këtë. Don kohë, sepse letrat janë në format vogël. Për 2 cm bëhet rritja, kështu që mërënda 15 minutave po përfundon një rënd, mërënda 4 ore po arrim me përfundikun 25-30 cm. Të gëzuar që po marrim pjesë në një projekt të tillë, janë edhe nxënësit që i kanë dalë në ndihmë Arbnorës. Me punu për krah Arbnorës është një knaci edhe një nder shumë i madh, për arsye se ajo ka qenë gruaja e parë në Kosovë që ka hinë në librin Guinness. E nëse gjithçka shkon sipas planit, projekti pritet të përfundojë shpejt, pastaj janë edhe 12 javë për vendim nga Guinness.